Nga letra e dytë e apostullit Paul drejtuar Thesalonikasve, kapitulli i dytë. Pra letra e dytë e apostullit Paul drejtuar Thesalonikasve, kapitulli i dytë. Ju lutemi o vëllezër, ju thot apostulli Paul Thesalonikasve. Lidhur me ardhjën e Zotit ton Jezu Krisht, pra me ardhjën e dytë të Zotit ton dhe me tubimin ton me te. Tubimi jon është rrëmbimi i kishës. Të mos lejoni që më njëherë t'ju prishet mendja, ose të trishtoheni, as prej fryme, as prej fjale, as prej ndonjë letre gjoja të shkruar prej nesh, thua se ja, erdhi dita e Krishtit. As kusht të mos ju gënjej kurse si, sepse ajo dit nuk do të vinë pa ardhur me par rënja, dhe pa u shfaqur njeriu i mëkatit i biri i humbjes. Pa ardhur rënja, do të thot rënja e plot, dhe rënja e plot do të jetë në sekondin pasues të rëmbimit të kishës. Përse? Sepse në atë moment të gjithë të shenjtët do të jenë rëmbyer. Sikurse rënja e plot ishte kur Perëndia urdhëroi Noen me familjen e tij të hynë në ark, pra në anijen që ben, dhe u bë përmbytja dhe mbytën të gjithë të tjerët. Dhe rënja e plot u bë kur Zoti dërgoi engjëllit dhe me zor nxori Lotin, gruan e tij dhe dy vajzat e tij, dhe pastaj erdhi fundi i gjithë Sodomës dhe Gomorës. Tani vëllezër dhe motra të dashur, po vjen rënja e plot, që është fill pas rëmbimit të kishës, sekondin tjetër pra. Pra, po vjen rëmbimi i kishës me pak fjalë. E lexojmë edhe herë tjetër. Askush të mos ju gënjej kurse si, sepse ajo ditë nuk do të vinë pa ardhur më parë rënja. Dhe kur të vinë rënja, fill do të shfaqet njeriu i mëkatit, biri i humbjes. Kundërshtari, ai që lartëson veten mbi çdo gjë që quhet perëndi ose objekt adhurimi, aq sa të në mes të 7 vjeçarit të shkojë të ulet në tempullin e perëndis duke paraqitur veten se është perëndi. Atëherë pra, rradha e gjërave është e përkryer. Dhëmbjet e gruas që shkon për lindje. Urdhër i perëndis. Zëri i kryengjëllit, borie perëndis, të vdekurit në Krishtin do të ringjallen të paret, pastaj njëkohësisht edhe ne të gjallët do të shëndrohemi për një moment, sa hapet dhe mbyllet syri për të takuar Zotin në ajër. Dhe atëherë në tokë do të mbetet rënja e plot, do të mbeten të humburit. Do të hik hiri i perëndis nga faqja e Zotit. Dhe vazhdon të paragrafi 5. A nuk ju bie ndërmend se kur isha akoma ndër ju, ju a thoja këto gjëra? Tani e dini atë që ndalon, atë që të shfaqet vetëm në kohën e vetë. Misteri i paullësis është tashmë në veprim, duke pritur vetëm që të hiqet nga mesi ai që ndalon tashti. Pra janë dy gjëra, ai që ndalon dhe ai që ndalohet. Pra janë dy të ndryshme, dy gjëra të ndryshme. Por këto të dyja janë një, është kisha e Krishtit. Ku? Kokë e kishës është ai që është Jezu Krishti, dhe forca e kishës është ai, është fryma e shenjt. Kush është ai që pengon që të shfaqet pra Antikrishti? Është Jezu Krishti, është ai, dhe fryma e shenjt që është përsëri ai që është kokë dhe që është dhe forcë e kishës. Dhe ne e pengojmë që të shfaqet Antikrishti. Kisha e shtëpia e Perëndis të gjallë, kisha e Krishtit. Perëndia të na ruaj. Sepse qoftë e duam, qoftë nuk e duam, qoftë e besojmë apo qoftë nuk e besojmë, do të dëgjohet urdhri i Perëndis, do të dëgjohet zëri i kryengjëllit, do të dëgjohet boria e Perëndis. Por dy do të jenë në një krevat,
njëri merë dhe tjetëri lihet. Dhe në qofë se deri tani nuk ka ndodhur kjo gjë, mos thuaj se vënon Zotit të vi. Por thuaj se bëndorim durim për ne, bëndorim për mua, bëndorim për gruan time, bëndorim për fëmijët e mi, bëndorim për niprit dhe mbesat e mi, bëndorim për vëllezrit e mi, bëndorim për farefiset, për të gjithë ne. Pra është që bëndorim, Zoti, jo se vënohet, por se bëndorim, që të shpëtoje sa më shumë. Deri kur, deri sa të vi fundi, pra brezi i fundit. Deri në momentin e fundit do të bëj durim, Perëndia, por nuk e dim as oren dhe as ditën. Ajo që dim është se vjen shpejt. Lavdi Perëndis. Por tani është ai që e mban, ai që e pengon Antikristin të shfaqet, dhe është, se kuptova mirë te, dhe ky është Zoti jon, Jezu Krisht, që e mban dhe është dhe ngushëllues i fryma të vërtetës, pra fryma shenjtë. Pra në këtë kish, vëllezër dhe motra, në çdo kish që mban fjalën e të vërtetës, uroj që të jemi një kish e tillë, pra që të mbajmë të vërtetën, të na ndihmoj Perëndia, që të ndreqim gabimet tona, të ndreqim jetën tonë, të ndreqim gjërat tona njerëzore. Uroj që të jemi një kishë e tillë, që është shtëpi, është mali shtëpisë të Zotit, që do të lartësohet mbi të gjitha malet e tjera. Në qoftë se jemi një kishë e tillë, atëherë Perëndia do të bëjë gjëra të mrekullueshme, të mëdhaja dhe të lartë për lavdinë e tij. Do të vëj një derë të hapër për para tejet, ku as kërkush nuk do të mundet të mbyllë atë derë. Mjafton që të ruajmë fjalën e Zotit dhe të mos e mohojmë emrin e Zotit. Kjo është i gjithë mesazhi. Gjithë mesazhi i sotshëm është që të ruajmë fjalën e Perëndis dhe të mos e mohojmë emrin e Jezu Krishtit. Nga që e ruajtaj fjalën time dhe nuk e mohove emrin tim, për këtë arsye edhe unë i dhash për para tejet vëlla dhe motër, dhash për para jush pra një derë të hapur që askush nuk do të mundet të mbyllë, dhe në përmjet kësaj deret unë kam për të shtuar të shpëtuarit për para tejet vëlla dhe motër. Për para tejet vendos derë duke ditur se ke forcë të vogël, se je i pa vlerë dhe i pa forcë je. Nuk kam asgjë. Një zero jam. Por marrim një vendim sot. Edhe një herë tjetër. Marrim një vendim që të ruajmë fjalën e Zotit. Ta mbajmë. Të ruajmë fjalën e Zotit dhe të mos e mohojmë emrin e Zotit tonë. Këto janë dy kushtet, është i pari dhe dyti, dhe e treta më rëndësishmja është se unë kam forcë të vogël dhe s'mundëm të bëj asgjë. Dhe dëgjoni vëllezër dhe motra se kjo është fjale Perëndis. Në qoftë se merë këtë vendim sot, vëlla dhe motër i dashur, në qoftë se merë këtë vendim duke dëshmuar se nuk mund të bësh asgjë, nuk din çfarë duhet të bësh dhe se nuk kupton asgjë, nëse merr vendim të thuash ndihmo më Zot që të zbatoj fjalën tënde dhe më jep forcë që të mos e mohoj emrin tënd, atëherë Zoti ka për të vënë përpara tejet, ka për të ta dhuruar derë të hapur ku nëpërmjet kësaj deret Krishti do të sjell, do të japë, do të bjerë fëmijët e tu, do t'i bjerë të gjithë, do t'i sjellë, të gjithë,
beso ti dhe do të shpëtohesh ti dhe familia jote, të gjithë. Por ekziston ky kushti serioz. Tre pika ka ky kusht. Nuk di të bëj, nuk kuptoj, ndriço më Zot. Dhe ndihmom që të ruaj fjalën tënde, ta zbatoj atë. Dhe më jep fort që të mos e mohoj kurrë emrin tënd. Don një gjë të tillë, kështu pyet Zoti. A don birë dhe bije imja që të të dhuroj një derë të hapur në jetën tënde? Unë dua, por pyetja është ti a don. Unë mundem, dhe pyetja është ti a mundesh? Unë jam gati, dhe pika kritike është se ti a je gati? Bëhuni gati. Derë e hapur. Por e falenderojmë Perëndin. Unë e falenderoj shumë Zotin se më solli drejt për së drejti në kishën e ti. Nuk kalova në përshtigje të tjera. Dhe është dhuratë Perëndis, kjo hiri Perëndis. Nuk kalova. Nga mëkati që isha në kishë. Nga idhujtaria që isha më solli në kishën e ti. Hir i Perëndis është nga që je sot këtu. Hiri dhe mëshira e Perëndis. Kush të solli, unë të solla. Kush të solli në kishë? Lafdëroje Perëndin që të solli. Thuaj të falenderoje o Zot. Kush të solli? Nuk dua të di për askën tjetër, asgjë tjetër, veç për Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Amen, vëllezër dhe motra. Asgjë tjetër s'dua të di, përveç të njoh Jezu Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Ai më solli këtu. Zoti më vuri në kishën e ti. Me çfarë mënyret? Di gjën për mënyren. Gjeti diçka dhe bëri Zoti. Unë kur hyra në kishë dhe dëgjova predikimin e parë, thash, dua të iku për këtuit. Kisha një djalë të vështirë, nuk e mbanin kopshtet në kopësht, dhe thonin psikologët se është killer. Ishte shumë i vështirë djali. Dhe kur doli nga mësimi, kur doli nga mësimi i fëmijëve që po bëjnë kish, më thot, hadë thirrën në nëntendet të hikim nga këtu, se këto janë të gjithë heretik. Thash, më tha, përse? Dua të ikim, i thash. Jo, thot, nuk dua të iku, më thot djali. Kudo që shkonim, e ndiqnin dhe ikte, nuk rinte as kërkund. Kurse aty tha, nuk do të iki. Me të vërtet i them, do në të vish përsëri. Pa tjetër, më tha, ky është shkaku që isha sot këto. Mos thuaj se nuk ishte hiri Perëndiski. Dhe është hiri Perëndis se jemi akoma këtu. Sepse do të mund të kishim ikur. E dini se sa kanë ikur nga kisha, sa të duash, por do t'i sjell Zoti përsëri mbrapa. Do t'i sjell. Ajo që është shumë e rëndësishme për ne sot është se misteri i paudhësis, pra gjithçka që bëhet rreth e qark nesh, është në veprim. Deri sa të hiqet nga mesi ai që pengon. Dhe kur të hiqet nga mesi ai që pengon, atëherë do të shfaqet Antikrishti, të cilin Zoti do ta shkatërrojë me frymën e hukatjes të tij. Dhe po të doni ta lexojmë, e lexova sot dhe u gëzova shumë. Dëgjoni se ç'thot. Dhe të tjerët u vran me shpatën e atij që ishte mbi kalin, pra që dilte nga goja e tij në luftën e Armakedonit, dhe kapi Antikrishtin dhe profetin e rrem dhe i thodhi në liçenin e zjarrit. Dhe djallin e lidhi një engjël për 1000 vjet e Burgosi, të cilin Zoti do ta shkatërroj me hukatjen e gojës të tij dhe do ta humbe, ta zhduke me ardhen e dytë të tij, pra të Zotit.
Kjo do të vijë me veprimin e satanit, me çdo paullsi në mes të të humbërve. Dhe këtu është pika kritike, sepse nuk e pranuan dashurin e të vërtetës që të mund të shpëtoheshin. Ti e pranon dashurin e vërtet. Çfarë do të thotë dashuria e të vërtetës? Është e vërteta dhe e vërteta është ungjilli i Jezu Krishtit. E don ungjillin. E studion ungjillin e Perëndis. Qëndron në ungjill. Është forca e Perëndis, ungjilli i Jezu Krishtit në jetën tënde. E din se kjo të shpëton. A e din se vetëm ungjilli i Jezu Krishtit të shfaq dhe të zbulon gjithë drejtsinë e Perëndis? Kush nuk pranon dashurinë të vërtetës, nuk shpëtohet. Për këtë arsye, tek ato që nuk e pranojnë dashurinë të vërtetës, Perëndia do të sjellë mbi ta një veprim mashtrimi që të mos besojnë në të vërtetën, për të besojnë në gënjeshtrën. Dhe kështu të gjykohen të gjithë ato që nuk besuan të vërtetën, por u kënaqen në padrejtsinë. Shkojnë për të gjykuar. E të mërshme kjo e, dy kategori njerëzish. Ndarje e madhe e ditëve të fundit. E janë i të bekuar i të atit tim dhe hynin në mbretërinë e qiellit. Kurse të tjerëve t'ju thojnë, shporuni prej mejet ju që vepruat në padrejtsi. Dhe vjen të na flasë sot Krishti. Por ne duhet që të falenderojmë gjithmonë Perëndin për ju vëllezër dhe motra të dashur. A e falenderojnë Perëndin për vëllezërit e tu? Thu se lexova për herë të parë sot ishte. E lexoj edhe një herë të tjerë. Ne duhet ta falenderojmë vazhdimisht Perëndin për ju. Gjithë se cili prej nesh, pra, vëllezër të dashur, që jeni të dashur nga Zoti, ju don pra Zoti. E don Zoti, e don, na don Zoti, na don të gjithë vetë Zoti, vëllezër dhe motra. Dhe duhet ta lavdërojmë, ta falenderojmë, të falenderojë o Zot, se e don edhe këte. Dhe pyetja është, unë e dua, thot Zoti, por ti a e don? Oh. E dua, o Zotë, dhe unë, ndihmom që ta dua më te, për se sa e dua. E falenderojmë Perëndin. Por dëgjoni, e di, kjo është një huria këto, se Perëndia ju zgjodhi, sot të soli Perëndia, si pas asaj që të zgjodhi, pra, si pas hirit të ti, të zgjodhi dhe të soli që të gjithë ne t'i dëgjojmë të fjalë. Zoti të soli. Nuk erdhi nga vetë, nuk erdhi nga vetë vetja jote. Djalli u mundua të të pengoj. Djalli bërë që të mos vinte, por Krishti e soli. Por Mihalin thash sepse dëshmoj Mihali. Mua thot, Krishti më soli. Edhe mua më soli, edhe ty dhe të gjithëve të ne. Dhe ju zgjodhi Perëndia që në fillim, për para krijimit të botës, pra, në përmjet Jezu Krishtit, për të shpëtuar, sepse e din se do të jeni nga ato që do t'ju doj dhe do të luftoni që të hynin në përmjet derës të ngusht. Do të ecni në rrugë në vështirë, dhe do të qëndroni deri në fund, sepse kush qëndron deri në fund, ai ka për të shpëtuar. E këtë e ka paranjohur Perëndia. Për këtë arsye të solli, që t'ja thuash, më kupton o biri im? Thot Zoti, të njof shumë mirë, i njof gabimet e tua, mëkatet e tua, të gjitha i njof, por të dua. Dhe unë duhet t'i dua të gjitha to gjithmonë, sepse janë të dashur të Zotit tim. Dhe jo të gjykoj tjetrin, shi që bëri tjetri, shi që farë tha, jo vëllazër dhe motra,
të dua, thot Zoti. Dhe do të dua dhe unë. Ju zgjodhi pra Perëndia që nga fillimi për shpëtim. Zotit na japë që ta mendojmë këte. Na zgjodhi Perëndia për para se të lindë të drita, për para krijimit të botës, pra në përmjet Jezu Krishtit, na thirri për shpëtim. Të gjithë vetë. Këtu nuk them dot asgjë. Dy të të jenë në një krevat, njëri merë të tjetër lihet. Të gjithë. Mua ndihmo më Zotë. Ki më shirë për mua. Ju zgjodhi Perëndia që nga fillimi për shpëtim, si, në përmjet shëjtërimit të frymës të shejt, të ka pagëzuar me frymën e shejt Zoti. Ky është shëjtërim. Fryma e shejt shkatron veprat e mishit ton. Fryma e shejt na drejton në çdo të vërtetë. Fryma e shejt na zbulon të ardhmen, jo përgjithsisht për të ardhmen time personale. Ki kujdes biri im. Fryma e shejt është shejtërimi yt. Nuk je pagëzuar akoma me frymën e shejt. Mundohu. Lufto për këtë. Me anë të shejtërimit të frymës nga njëra anë dhe nga ana tjetër me shejtërimin e besimit në të vërtetën e Ungjillit të Jezu Krishtit. Ky është shejtërimi jon. Besoj në të vërtetën e Ungjillit, më pagëzoi Zoti me frymën e shejt dhe tani edhe dua, edhe mundem, edhe e di se çfarë duhet të bëj. Por ndihmo më Perëndia im, se pa ty s'mund bëj asgjë. Në këtë shëjtërim pra, ju ka thirrur në përmjet Ungjillit për të shijuar lavdin e Zotit ton Jezu Krisht. Do të shijosh lavdin e Jezu Krishtit edhe tani, edhe më vonë, edhe në përjetësi. E din çfarë do të thotë të shijosh lavdin e Krishtit. Tani në përmjet besimit, pas rëmbimit, dhe ta shofim. Pra nëpërmjet shikimit. Sa bukurë të jetojmë dhe të shijojmë lavdin e Jezu Krishtit. Tani, më vonë, nesër, deri në rrëmbimin e kishës dhe në jetë të jetëve, pra në pafundësi. Por tani pyetja që më bëri Zoti. Jorgo, a e shijon lavdin e Zotit tënd Jezu Krisht? Çfarë shijon në jetën tënde? Ç'është ajo që shijon? Ç'është ajo që të bën të kënaqesh? Ç'është shijimi më i madh i jetës sate? Është lavdia e Zotit tënd Jezu Krisht? Nuk i thoja dot po. Nuk e di se çfarë do të thotë të shijoj lavdinë e Zotit tim Jezu Krisht. Dhe të vetmen që guxova ti them, i thash, Zot, ndihmom ta kuptoj. Ndihmom ta përjetoj dhe ndihmom ta shijoj. Sigurisht e di se është këtu Krishti, e shijoj këtë. E di se në dhomzën e lutjes është Krishti më mëson dhe e shijoj. E di se kur të lutem është Krishti. E shijoj këtë, e di. Por dua me gjithë zemrën time të përjetoj atë shijimin e lavdis të Krishtit. Nuk e di se çfarë bëhet, nuk e di se si bëhet, nuk e di se ç'është, por ndihmo më Zot Perëndi të lutem, që të shijoj lavdin e Zotit tim Jezu Krisht. Për këtë arsye, vëllezër dhe motra, që të shijoni lavdin e Jezu Krishtit, qëndroni të qëndrueshim dhe mbani jo traditat njerëzore, por ato që u mësoi vetë Jezu Krishtit, qoftë me anë të fjalës, qoftë me anë të letrës. Sepse mësuesi juën është një, nuk jam unë mësuesi jëtë. Mësuesi im është një, vetëm Jezu Krishti.
askush, asnjë njeri nuk mund të mësoj. Por Jezu Krishti është mësuesim. Jezu Krishti është drejtuesim dhe ku ka për të më mësuar? Me fjallën e ti, në dhomën e lutjes, në studimin e fjallës dhe në lutje pra. Për këtë arsye, qëndroni të palëvizshëm, mbani të gjithë ato që ju dhanë, qoftë me fjalë, qoftë me letër. Dhe vetë Zoti jon, Jezu Krisht, dhe Perëndia atë që na deshi dhe dha një ngushëllim të përjetshëm dhe shpresë të mirë, ai ka për të ngushëlluar zemrat tuaja, dhe kjo është akoma shumë e bukur, e? Ai ka për të ngushëlluar zemrat tuaja dhe ka për t'ju forcuar me çdo fjalë e me çdo punë të mirë. Kush ka për ta ngushëlluar shpirtin tënd? Kush? Ke probleme, ke kërkesa, dhe kush nuk ka? Kush nuk ka? Fëmijët e mi, vëllezërit e mi, jetën tim, shëndetin tim, të ardhmen time, ma kush ka për të ngushëlluar për të gjitha? Por s'ka për të ngushëlluar me fjalë njerëzore, ka për të ngushëlluar me fjalë të Perëndis dhe me forcën e frymës të shenjtë. Dhe cili, si është ngushëllimi i ti? Do të bëj gjëra në favor tëndin. Dhe gjojeni ju lutëm këte. Si ka për të ngushëlluar vëlla dhe motër? Ka për të bërë për ty shumë më tepër nga sa ti kërkon, nga sa ti fantazon, apo nga sa mendon. Por me një kusht, si pas forcës të frymës të shenjtë që vepron brenda tejet, ky është kushti, që të mundet Zoti të bëj për ty shumë më tepër nga sa ti mund të fantazosh, nga sa kërkon apo nga sa mendon. Për këtë arsye, mbushuni me frymën e shenjtë. Mbushuni me frymën të shenjtë. Mos udeni me pije dese, me verë, mos shijoni për këtë jetë vetëm, por mbushuni me frymën e shenjtë. Dhe atëherë do të vinë forca Perëndisë mbi ju. Dhe ngushëlluesi, fryma të vërtetës, do të ndërmjetësoj, sikurse e kupton të gjitha problemet që ke. Do të ndërmjetësoj për ty, e besën këtë vëlla dhe motër. Mbushuni me frymën të shenjtë dhe atëherë ngushëlluesi, fryma të vërtetës, ku din dhe kupton të gjitha problemet që ke. Të gjitha. Edhe ato që nuk i ke kuptuar ti akoma, të gjitha. Ndërmjetëson për të gjithë të shenjtët. Dhe ati Perëndi që njef vullnetin e frymës të shenjtë, do të bëj shumë më tepër, sepse ti nuk din se si të lutesh, se çfarë të kërkosh, arsyet që të lutesh. Ne kemi 10 kërkesa, i themi, kjo është, jo. Vetëm ngushëlluesi, fryma të vërtetës, njef të gjitha gjërat, të kaluaren, të tanishmen dhe të ardhmen tënde, dhe vetëm ngushëlluesi, fryma të vërtetës, mund të lutet për ty. Mund të lutet tek ati Perëndi për të gjitha ato që ti nuk i din, nuk i kupton. Nuk mund t'i kuptosh, nuk din se çfarë ke të nevojshme, nuk e din. Vetëm ngushëlluesi mund të lutet për ato që ti nuk i din dhe nuk i njef. Dhe Perëndia që njef dëshirën e frymës së shenjtë, atëherë ka për të bërë shumë më tepër nga sa ti mund të fantazosh. Që të mbaroj pra tani, ja mendo pak se çfarë do të doje të bënte Perëndia për ty. Dhe përgjigja është këto gjëra janë thërmia, por Zoti ka për të dhënë bukë të tëra, jo thërmia që të ngopesh, por do të jape bukën më të mirë. Unë do të bëj
gjera të mëdhaja, të mrekullueshme në jetën tënde. Vëlla dhe motër, e beson këtë? Mos e beson nga që them unë, por e besojmë nga që e thot fjala e Perëndisë. E besojmë dhe e presim. Dhe vjen, vjen shpejt, në momentin që nuk e presim. Amen.